Gatrohen pak pasaportat e para biometrike që janë dhënë nga kryeministri Thaçi dhe ministri i Brendshëm Bajram Recepi për tre qytetarët e parë që kanë marrë këto pasaporta. Ministri i Brendshëm Bajram Recepi e di që do të jetë në Hobs, e kryeministri Thaçi injoron në sedin e tij. Por viza duhen ende. Ndërkohë në pritje të ardhjes së kryeministrit Thaçi në ndërtesën e Ministrisë së Punëve të Brendshme, shohim se çfarë përgatitje bëjnë policët për ta pritur sa më mirë. Vamos para o pai.